Agjëruesi I cili hyri në Xhenet para shehidit. Sahabiu I famshëm Tala ibn Ubejdullah transmeton se dy njerëz erdhën tek pejgamberi alayhi salam dhe së bashku e pranuan Islamin. Pas pranimit të Islamit, njëri prej tyre ishte përpjekur më shumë se tjetri, kështu që kishte shkuar për të luftuar në rrugën e Allahut dhe kishte vdekur si dëshmor. Njeriu tjetër kishte jetuar edhe një vit pas vdekjes së shokut të tij dhe pastaj edhe ai kishte vdekur. Sahabiu Tala transmeton se në ëndër kishte parë se si po qëndronte para dyrve të xhenetit dhe ishe ata dy burra. Nëpërmjet dyrve të xhenetit kishte dal një lajmtar dhe e kishte marrë në xhenet atë njeriu I cili kishte vdekur një vit më vonë, kurse pastaj përsëri kishte dal dhe e kishte marrë në xhenet njeriu I cili kishte vdekur si shehid. Të nesërmen në mëngjes, Tala ua tregoi njerëzve ëndrën e tij, ndërsa ata mbetën të çuditur. Lajmi I kësaj ëndre arriti te pejgamberi alayhi salam, I cili tha: "Pse po çuditeni për këtë?" Ata than, o I dërguar I Allahut, njeriu I parë ka bërë më shumë përpjekje dhe ka vdekur si shehid, kurse ky njeriu tjetër, që nuk është angazhuar aq shumë, ka hyrë para ti në xhenet. Pejgamberi alayhi salam ju thotë, ky njeriu I dytë, a nuk ka jetuar edhe një vit tjetër? Ata than, po. Pejgamberi alayhi salam I pyeti, në atë vit, a nuk ka ardhur Ramazani? Dhe ai njeriu e ka agjëruar dhe ka falur kaq namaze në atë vit? Ata than, po. Atëherë, pejgamberi alayhi salam tha, dallimi në mes atyre dyve është më I madh se dallimi në mes të qiellit dhe tokës. Transmeton Ibn Majah. Mesazhi. Le ta shfrytëzojmë këtë muaj të begatë.